Ja kam nis vetë kompaninë. Vetëm në vitin e kalum, mbi 600.000 persona i kanë kliku shpalljet e punës përmes platformës 2Jobs. Qeveria e Zvicrës i rekruton punëtorët përmes 2Jobsit. Ditën e djeshme i kishim mbi 200 vizitorë. Unë kam ardhë si 7 vjeqar në Zvicër dhe menjëherë kam startu në klasë të parë këtu në Cyrih. Kompaninë 2Jobs e kam themelu në vitin 2017. Në atë kohë isha vetëm 21 vjeqar dhe ideja lindi gjatë studimeve në ekonomi, ku e vrejta se shumë kompani kishin sfida të mëdhaja se ku me i publiku shpalljet e punëve dhe kandidatët kishin vështirësi se si me apliku në ato shpalljet punëve.